Problemi tek televizioni publik dhe tek komunikimi, tek privatësia, si e shihni ju, si ju përgjigjeni gjithë atyre cilët ju kanë thënë se keni provokuar me një gjë të tillë, si Kishë Katolike po referohem. Mua me vjen shumë keq nëse dikush e kupton këtë çështje në këtë formë dhe në këtë mënyrë, sepse Kisha Katolike, qysh prej kohnave apostolike, do më thonë që 2000 vjet, natën e Pashkve, apo vigjiljen e Pashkve, apo shtunën e madhe, pak zonë të rritur apo foshnje. Sepse është dita ma e shajte e krejt vitit liturgjik, prandaj edhe krejt vitit kalendarik kishtar. Është mbrëmja në të cilin përkujtohet kalimi i popullit hebrej nga robëria egjiptiane drejt tokës së premtuar, që është paralajmërimi i asaj që kalimi prej vdekjes në jetë, kalimi prej territ në dritë, kalimi prej së keqës në të mirë dhe bijësia shpirtërore të cilën na i dhuron Zoti. Pakëzimi prandaj bëhet jo vetëm tek ne dhe jo vetëm ndër ne dhe jo vetëm në këtë kohë, por bëhet vazhdimisht që 2000 vjet. Ata të cilët kërkojnë të njohin krishterizmin, ne nuk bëjmë kurfa reklame apo propagande. Por është televizioni publik dhe është një vend, është një shtet ku janë 90% e tutje të një besimi tjetër. Dhe kur flasim për një situatë në terren, kur flasim për një radikalizëm islam në ngritje, dhe kur flasim për një shqetësim real dhe serioz që është. Ne bisedojmë të rregullisht edhe me bashkë. Po, është televizioni publik që bëhet një gjë të tillë dhe shumë kush mund ta merr provokuese Don Lush. Po për atë arsye është shumë e rëndësishme që në mes të vëllezërve të ketë komunikim. Dhe komunikimi është ky. Dikush i cili pas një viti përgatitje, ne kushdo që na paraqitet i themi, nëse ti beson, nëse ti je vëlla shqiptar, nëse ti je musliman, vazhdo të jesh i tillë. Por nëse inziston dhe kërkon, ne nuk kemi të drejtë ta refuzojmë. Ja japim informatat bazë gjatë një vitit dhe nëse ai në fund të gjithë asaj thot po, dua të besoj dhe dua të jetoj si i krishter, pjesa dërmuese e tyre nuk e pranojnë as termin konvertim apo kthim, por thojnë kemi qenë kriptokatolik apo lëraman, apo po kthehemi te feja e të parëve tanë, të cilin s'kemi mund ta kemi gjatë 500 vjetë të sundimit turk-otoman dhe 100 vjetë të sundimit serboslav. Ka patur një lajm se Papa Francisku ka planifikuar vitin tjetër të vijë të vizitoj Prishtinën, të vizitoj Kosovën, dhe një nga arsyet kryesore, po e quaj kështu, e mosardhjes së tij, ka qenë pak a shumë një krizë politike që është në vend, por edhe lajme që kanë ardhur nga Kosova që kanë qenë jo shumë të mira. Ato kanë qenë lajme më tepër pa argumentuara ose të pa autorizuara. Sigurisht se Papa ka dëshirë dhe e tregoj këtë dhe me vizitën që ja bëri Shqipërisë para 2 viteve dhe me vizitën që ja bëni Bosnës dhe Hercegovinës në mënyrë të posaçme në Sarajevo, sigurisht të dëshira e Papës është të vizitoj vendet në të cilat ka multietnicitet. Por a ka patur konkrete diçka në idenë e Kosovës? A ka patur komunikim ndërmjet Kishës Katolike dhe Vatikanit? Kisha Katolike ja ka bë ftesën Papës Franceskut dhe kjo është publike, vetë i peshqvi ka thënë edhe në meshën e Pashkve, ne kemi ftuar Papën Francesku që të vijë në 2017, me 5 shtator 2017, kur do t'jetë 1 vjetori i shejtrimit të Nënës Tereze dhe për ta shuguruar kishën katedrale kushtuar Nënës Tereze dhe shejtroren e saj. Shpresojmë, ata kanë marrë në konsiderim. Tashti presim dhe shpresojmë.